Sa e Meilingut. Kush do të luaj lojra të fryese? Pyeti mësuesi Meilingut. Eja një pas meje, këndoja e. Mirë, po Meilingu deshi të mbaronte pijen. Ishte e ftohtë, ishte e shishme, dhe ajo e piu deri në pikën e fundit. Mirë po, pasi e mbaroi pijen, kreçka mund të thoshte ishte hik. Edhe një tjetër I erdhi, hik. Edhe një tjetër, hik. Oh jo! Beni sheshi, edhe Meiling deshi të sheshte, po kreçka mund të thoshte ishte hik. E di, tha Beni, nëna ime thoshte se duhet të bësh kështu, edhe të më numërosh deri në 5. Dhe ata të dy mbyllën hundën. 1, 2, 3, 4, 5 dhe... Oh jo, tha Meiling. Pastaj Ruby erdhi brenda. E di, tha Ruby. Babi im thot se duhet të bësh kështu. Dhe të gjithë munduan të shikojnë kokë poshtë. 1, 2, 3, 4, 5 dhe... Oh jo, tha Meiling. Pastaj Leo erdhi brenda. E di, tha Leo. Daja im thot se duhet të bësh kështu. Dhe të gjithë pin ujë nga ana tjetër e gotës. 1, 2, 3, 4, 5 dhe... Oh jo, tha Meiling. Pastaj Sahili erdhi brenda. E di, tha Sahili. Gjyshja ime thot se duhet të bësh kështu. Dhe të gjithë shilleshin rrotull. 1, 2, 3, 4, 5 dhe... Hik! Oh jo, tha Meiling. Pastaj Sofi erdhi brenda. E di, tha Sofi. Kushëriri im thot se duhet të bësh kështu. Dhe të gjithë ngitnin biçikletën në ajër. 1, 2, 3, 4, 5 dhe... Hik! Oh jo, tha Meiling. Por pastaj ajo e pa balonën e saj dhe erdhi një ide. E di, tha ajo ngadalë. Meiling thirrën të gjithë me shokët e saj. Pop, shpërtheu balona e Meilingut. Shht, të gjithë prisnin lemzën e Meilingut. Shkoi, pyeti Meilingu ngadalë. Shkoi, thanë të gjithë. Wow, thirrën të gjithë. Pop. Dhe... Çka është kjo zhurmë? Pyeti mësuesi. Thanë të gjithë. Oh jo,